Jam bendu shumë se shumë kum bon për njerëz dhe asë një shamë shumë pak që më kanë këthimet mirë. Kum dimu në shamë njerëzit me dolë jashtë, kum dolë kofe, kum dhonë pasushë, në gjithë shka kum. Si kësha bo që të senë, shka kum bon shumë për njerëz. Këta ma shumë për lidhën shumë interes. Për cilin seni një pëndu ma shumë të njëtë? Për shumë, valla. Po që me thonë, jam bendu shumë se shumë kum bon për njerëz dhe asë një shamë shumë pak që më kanë këthimet mirë. Së s'kam nevoj shamë lë mua, kërkush më ndi mua di shka, po gjithë mund e mira, si do mësë të taj po kështë përdurët. E gjithë mund mu ka shumë incinerose, mu ka këthimet shumë e të keqë. Pa ke bon të ndo një gabim që ata ta kanë keqë përdurët? Ju, është pytje shamë se unë kum ndi mua shumë njerëz, shumë kom pyti në shtë që edhe kom rëzikuan, mi prishe dhe letë që njëtoj në Austri, kom duhet që kom do, së pëdisha me thonë, se është shumë për me fullën, edhe kështu kom dimu, po ju që jaj mund me ta këthuj në shtë ata në qa ke po për ta. Po, qa keni ndimu, saktësisht? Gjështë shka kom dimuan. Kom dimu në shambë njëzit me dolë jashtë, kom dolë kofe, kom dhonë pasushin, gjithë shka kom. Në ardhë atje nuk ka nartë të ose nuk ka nartë të që me të falenderu? Po shambë ka orë mas një kue, nështë ta s'ku mujtë me mojtë nështë ta së komunikimi që kom posë ma herët, se gjithë një unë që drejtu për i tyre, gjithë mërën që shme thonë e ka një vetin edhe jënë larguën. Ma full prap me ata persona? Me full, full, i thaman puna. Po nuk full me të njëtë në mënyrë? Shpejë nëse vinë jo që gjëse se. Po jo? Po, si jo. Unë edhe me orë një person që se në gjojës, nëse më kërsem dherë, unë ashtu kështu apet slam ju, se s'moj me ndryshuën. Po, në qofë se qaj person të lyp apet ndim, aja kështë, aja kështë ndimu pa? Ju, nëse që ato qaj këmpo ma jazë, në që taj si kësha bokora. Së këtë ishë këthyën, të isha këthyën dhe një ere mbropa, si kësha bo që të senë, është akumë bon shumë për njerëz. Kështë su bajnë kërkunas, vjen shpreje se kam natyra ta, s'kam qef me po njerëz asë dvorë për nasë kur gjë, a mos si kësha bo që të senë që i kumë bo se ata më kanë lëndu shumë. Edhe ju një përson për shumë. E kështu kur s'banë mirë, s'ki shka lëndu është, si u sëllëmirë, si së sëllëmirë e galë. Po në qofë se një person tjetër që i ki ma për zemër, ta kërkon të njëtë ndim. Aja kështë ndimua? Nëse se ka kështë përduar, puën. Po në qofë se një person tjetër ta kërkon të njëtë ndim? Vala, tash për tash se besej që e baj. Tash për tash veç mu konë të kështë i smund shumë, edhe që është i smund për shëndet, se këtu miksia dhije që është katastrof, në Kosov, për smund kështë adhonë, se për ndim atiras kështë adhonë, se kështë për kështë përdurin. Që ata se kam besimin, aftar. Edhe ashtu kështu jemi shgënyme se na që jetuim jashtë, këta këtu në Kosovën, shme thonë në një farë mënyre, këta ma shumë për lidhën shumë interes, për pora jënë konkeq, të kam vlerësuën, të ashtu jënë drejtu, të ashtu nuk vlerësuën asë gjë. A të mënon që kjo është mënyra pëse njerës nuk dojnë njësoj? Juën, si do mështë, së po thamën për të, nëse une jam që niku gjohë 31 vite jetoj në Austri, po për në Kosovë tash për tash, si që kom vrejt edhe ju, ko që niku, ko shumë vite, që këta pilit shumë interese, apo këptanën. Gjdo gjohë që e bojnë me interes, nuk e bojnë në zemër, apo këptanën. Jo, ka në i pun që e kene kry për interes, që e kene pas jove? Une, me thonë drejten, kur njëtën time s'kom posë interes, se une e më dollë për 93-ës jashtë, s'kom posë nevoj për kërkan. Kejtë kam posë nevoj për muë, nështëta. Je dollë bashkë me bashkëshortën atje, apo je martu me atje? Unë jem dollë në atërë konën pa viza, bashkëshurët e u konë atërë, tani unë këmë shku në Austria, pas një muje këmë po me viza, jem konë gjithë me viza, në gjithë e regullë. Të mëndon që ajo vojza e Austrisë është shumë e mirë se vojza e frizojët? Se vojza e Austrisë është e sinqertë. Aja nuk merë me interes nëse dënë, dënë, nëse s'dënë, hej, si e njëto, si për djemë edhe si për femna. Se nuk ka tentu me ma një shqiptar këtë tjetër? Ja, ka tentu se e është dëshpruhën, se në këna për shumë shembol,
Dhe ku dëshpruesh me diçka që a ban ti, për nuk ja vlen, njëtin ka bën me përsërit prapën. Po cilë ka qenë menimi ju që kur në djali ju ka kalzu që nusën, dërë me marë të Austrisë edhe jo shqiptare? Unë kur... A dhe shqipe nusëja? O të ka fillu me mësu. Nuk ka interes për mësu që është shqipe? Po, gjësës, po, si jo. Shpe, a flisë një shqip? Po, flosim shqip në mba se na du të me rujtë raditën të urnën, në pëse i na jashtë në shqip të orena. Në smunja me është dëpsije e njëri, vesh njëri orët e arëngjuën në shqipe. A parë se ku kene këtë shkuptime me nusën, edhe ka, se cila familje ka probleme në shpine vetë. A me, ku flisë një shqip, ka rasti që nusën nuk ju kuptan, edhe me ndonë që jene të folë për ta, a ka rasti? Ju se besojen, se na se besojen nuk kanë dhudh asë njëherë, edhe nusja tash nuk jetën me vjerë, nusja rrën për njës dvetën. Po së është arsyshme na me fullën shqipë për nusën atë s'ka kuptemen. Jo, se besoj s'ka dyshu asë njëherë, nuk vjen shpreja. E kalon në mamin me nusën e jashtet, të Austrisë, se sa me shqiptarken që e keni pas. A me ndonë që kjo është një seni mirë për me marë një djarë shqiptar, që i ka prind shqiptar me marë një nuset jashtet? Po, si me thonë, na e kena pravu me shqiptare, po, mësi djali ko edukotën me së lindurit në Austri, ku së në gjoni gjumën e femën të Kosovës, na kena tentu, e kena pravu. Ta shti, sështë e thonë në qka është, në kërësurën e është, me gjithë gjumën e, qëfarë femënë është, është Austrokët të ke fundit na jetujmë në Austrijën. Se kodër në senëritetit që si pranujnë edhe na si shqiptaren. A mu si Austrokët së më pengon fore muhe. Se na qatë qëtetin a fëmija për me në i, në lindjën në rritë, edhe si cilët mija të gjojnë i gjunë, jam e knoqër si prendën. Unë e ma mi me po djollin të lunë tërë që ban i jetë mija, sa me po djollin shambën në femën të Kosovës, kur e konë një mentalitet këtë jetër. Se unë e vetë jëmë për qëti vendi, për qëtina edhe e dijun e dukot në këtë ujtë, po fëmija që linde një ashtë rritën nuk përpërshtotën me këtatë këtë ujtë. A këtë qëtë që fëmijët e tjerë me marë nusën shqiptare? Ata me dëshirë kam, po së dijen, ata sashti së po dijen. Si jamë në kona shqiptare vlegasojnë, po ma dëshirë kam e gjithë një shqiptare që jetën jashtë, se ato jënë njësoj edhe, për shtotën, si djoli, si vojza, me shqiptore të Austrijës ose Gjermoninës, a ku do që uftën. Ka ndalime përtu me shqiptore? Po, se ato fokusuën jetën me posën me shkum punë, me posë banisën e vetë, me posë kjidhin e vetë, më konë e panvorër, ato si kushtu në nësi shambull, veç që me thonë si këtu luksit, veç me dorë, veç me nejtë rrugëve, veç është ndryshimi madha për këtënën. Se atu dolin shtunën se dilën, kërë kanë të lirën, mërë me dolin me burin e vetë, ama kërë dje si djoli, si vojza, kanë dëshirë me përshuën, se të njëtë përnujnën, se së jam kuna shqiptore, së më vetë jam shqiptore, dhe është dëpsi, kja me përdurë këtë fjollën, se na imona dhe aktivitetet lira, i festujnë a pavarësinë, Kosovës, Shqipërijës, mini që i nga gjuhën Shqipe, Austriak na i mundësuj njëve fëmijën me shkumim sush në gjuhën Shqipe, edhe na të ashti më konë kuna gjuhës të unë, kuna së vjenë, na janë konsideratën. A ka arë ndo njerë nusë janë Kosovë? Cëla nusë, Austriokja? Po. Dëshirë ko me orë, tash ka posë plan me orëdhen, po që ashtu si u kam po punë, po besoj që shpeti do të vina. Ka arë këto? Ja, zjorës ka arë, si të vinë bashkë.